Shenjat e horoskopit që pëlqejnë veten e tyre. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Virgjëresha. Virgjëreshat kanë të paktën një tipar narcisist, që është se janë të bindur se janë gjithmonë gjeniu më i madh në dhomë. Virgjëreshat janë plot me vetbesim dhe kanë të dhënat për t'i bërë të tjerët që t'i duan. Ndoshta për shkak se virgjëreshat janë kaq të zgjuara, ata janë gënjeshtarë shumë të mirë dhe do të gënjejnë për të marrë atë që duan. Narcistët dhe virgjëreshat janë njësoj dhe mund të sillen në një mënyrë arrogante. Demi. Demi priret të besoj se ata janë më të mirë dhe meritojnë më shumë se shumica e njerëzve. Ata duket se mendojnë se ajo që bëjnë për përfitimin e tyre ia vlen, sepse ia vlen. Atyre u mungon aftësia për të empatizuar, nëse nuk u ndodhi atyre, atëherë ata as nuk do të mundohen të përpiqen ta kuptojnë atë. Demi dhe narcisistët gjithashtu priren të jenë ngacmues që duan gjithmonë rrugën e tyre dhe kanë probleme intensive të zemërimit. Ata janë mjeshtër manipulues dhe mund të jenë të cekët dhe materialist. Megjithatë, gjëja më narcisiste për Demin është aftësia e tyre për t'i nxitur njerëzit të bëjnë gjëra që nuk do t'i bënin kurrë normalisht. Duhet të jeni vigjilent kur keni të bëni me Demin. Luani. Luanët janë aq të mbushur me vetveten sa nuk është e vështirë t'i shohësh si narcis. Ata sinqerisht besojnë se bota rrotullohet rreth tyre dhe se ata janë të justifikuar të bëjnë gjithçka që duan për ta mbajtur atë në atë mënyrë. Ata shfaqen si shumë të sigurt, por janë fshehurazi të pasigurt, ashtu si një narcisist.